Ju përshëndes nga hapësira e të ftuarit të ditës, prezantoj me njëherë të ftuarin, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Elmaz Sherifi, është ish ministër, ish deputet, njëherë është ish kryetari i Komisionit Ligjeve. Mirë se erdhët, faleminderit që jeni me ne, zoti Sherifi. Mirë se gjeta. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Dua në fakt një koment të parë për ekipet që keni parë të partive politike, të cilët do të garojnë në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, dhe këtu i referohem dy partive të mëdha, sigurisht Partisë Socialiste, Partisë Demokratike. Çfarë pat ju nëpër lista? Tani, në një vëzhgim të shpejt, konstaton që të dyja palët kanë bërë disa ndryshime. Sigurisht që synimet janë të ndryshme. Për shembull, te Partia Socialiste kam parë që janë ofruar dy nga personalitetet sipas Partisë Socialiste, të cilat kanë dhënë kontribute në pandemi edhe për eliminimin e pasojave të tërmetit. Madje ato janë vendosur në krye të listës dhe duke e njohur shumë mirë se si duhet funksionojnë subjektet politike, pra partitë politike, cilat pretendojnë se kanë të dyja palët, po me që flasim për Partinë Socialiste, ka pat dhe një rubrikë deputeti që duam, ky ka qenë një përjashtim, sepse të dyja këto kandidatura nuk kanë dalë si rezultati këtij procesi për cilën është pretenduar se është një nga risit e testimit të votuesve. Përkundrazi, ato janë emërime direkt, sepse vetë kryetari i Partisë Socialiste, para kryeministri, i ka prezantuar direkt pa kaluar në asnjë strukturë tjetër politike. Element tjetër që të bërë përshtypje është janë shumë ish deputet cilët nuk kanë pranuar të kandidojnë, nuk kanë pranuar të jenë pjesë e listës së Partisë Socialiste për këto zgjedhje parlamentare. Mendoj se nuk ka të bëjë me mungesën e dëshirës, por vjen si rezultat duke konstatuar se ata janë në listat, të çvendosur në listën fituese, kanë menduar që është më mirë të dorëhiqen se sa të pranojnë të jenë në një vend të papërshtatshëm. Dhe së treti, kam konstatuar që në listën e Partisë Socialiste ka shumë ish opozitar të opozitës. Pra kandidat që erdhën në listat e PD-s dhe të LSI-s në parlament. Pas ikjes mandateve, pra opozita parlamentare si që kemi quajtur. Pra opozita parlamentare si e ka cilësuar Edi Rama, cilën e kanë quajtur filozofi surrealisti së drejtës, dhe opozita e rrugës. Sepse nuk mund të ketë klasifikime të tilla, por unë e konsideroj opozita e opozitës. Dhe kjo u vërtetua, e kam thënë me kohë, që përfaqësojnë pikërisht këtë grupim të opozitës, dhe kjo po vërtetohet tani që ata janë në listat e Partisë Socialiste. Kemi disa, i kemi edhe ata që kanë pretenduar se janë përfaqësues të krahut të djathtë tradicional, ashtu dhe ata që kanë ardhur në listat e LSI-s. Ky grupim, pra i listave të Partisë Socialiste, konstatoi edhe një element tjetër. Nuk janë përfshirë disa ish deputet, ish ministra, më i spikaturi është zoti Bushati, i cili nuk është fare në listat, ashtu si ka disa nga ata që media i quajnë si senator, duke pat parasysh kohën e gjatë të tyre në parlament, cilët janë vënë në vende jo të sigurta. Referoni këtu zotit Xhafa, mos gaboj. Po, fillon që nga zoti Majko, Mimiko Dhelli, zoti Xhafa, e të tjerë. Pra, nëse do të përfundoja me vlerësimin për KLIS, do të thosha që Partia Socialiste nuk është e vetme në këto zgjedhje, por ajo është në koalicion me opozitën e opozitës. E kuptoj. Dhe me shfaqjet publike që kanë bërë dhe shumë parti të reja që kanë dalë si rezultati pa kënaqësive që kanë patur në Partinë Demokratike dhe kanë krijuar subjekte politike elektorale. Dhe në dy janë një 3 ose 4 parti. Po, ne do t'i prekim sigurisht për peshën elektorale që ato do të kenë. Po, duat mbetem edhe për pak çaste tek Partia Socialiste për të ndalur në një gjykim që e kam parë në opinionet që ju në fakt jepni çdo ditë, bëni një ndarje mes socialistëve dhe rilindjes. Çfarë mund të themi në këtë pikë për këtë listë?
Por këtë unë kam shfaqt me kohë, nuk është... Dua të them është përfundimtare ndoshta kësaj here? Unë mendoj që në 2017, pra pasi u sigurua mandati i dytë i qeverisjes, kemi një shkrirje të Partisë Socialiste me atë që quhet rilindje. Pse? Le të analizojmë disa elemente. Në mënyrë jo statutore, është ndryshuar emblema e partisë, e cila rikthehet tani pas 4 vjetësh. Përsëri. Pra, emblema me të cilën është themeluar Partia Socialiste dhe është regjistruar si subjekt zgjedhor me vendim gjykate, është emblema që doli nga sunduqet e Edi Ramës tani pas 4 vjetësh. Pra, jo u zhduk në 2017 plotësisht. Element i dytë që them kemi një shkrirje të Partisë Socialiste me rilindjen. Sepse ministra, po t'i vëzhgosh me kujdes, nuk janë ata që vinë si rezultate një karriere politike në Partinë Socialiste, por kanë ardhur si rezultati i preferencave që ka patur Edi Rama. Dhe së fundi do të thosha që mënyra e qeverisjes, që është thelbësore dhe qëndron mbi të gjitha, është larguar krejtësisht nga programi për cilën ka shpalt dhe pretendon se mbron Partia Socialiste. Pra, ajo është larguar shumë nga interesat e atyre që pretendon se i përfaqëson dhe sot është para një kritike shumë të fortë publike, jo vetëm si rezultat i zhvillimeve dhe i medias brenda vendit politikës, aktorëve të rëndësishëm politik, por tashmë konstatohet edhe nga faktorit ndërkombëtar dhe në të shumta deklaratat e institucioneve ndërkombëtare, të cilat këtë qeverisje e kanë vënë në trekënd, si thua, në të këndin e ringut ku goditet si rezultat i mosplotësimit të kushteve që janë vendosur për plotësimin e standardeve të shtetit të së drejtës, kushte që në mënyrë paradoksale asnjëherë Edi Rama nuk i ka pranuar, domethënë është një sfidë që i bën faktorit ndërkombëtar. Janë të shumta institucionet monitoruese që e kritikojnë qeverinë për një korrupsion nga më të lartët në Ballkan. Është niveli më i ulët i financimit gjatë pandemisë të gjithë biznesit dhe qytetarëve në nevojë, pra që janë politika jo të majta, se unë kam një tjetër koncept për krahët politik të majta djathtë. Ato për mendimin tim nuk ekzistojnë. Ato janë tradicionale, vinë si rezultat i traditës historike, po sot duhet folë për shtetin e së drejtës. Do në partitë nuk janë më ideologjike dhe këte vërteton realiteti historik, pavarësisht çfarë pretendohet. Për shembull, te grupimi politik i Partisë Socialiste janë më të pasurit e Shqipërisë. Po, është vërtet. Ky është një realitet. Pra, dhe duke u larguar në interesat e shtresave për cilat pretendon të shtresave të varfëra, si thuhet në terminologjinë politike, do të thotë ajo është larguar shumë në interesat e tyre dhe çfarë? Janë të me dhjetra ministrat që akuzohen për korrupsion. E kuptoj. Që do të thotë ka krijuar pjesë të qeverisjes që në optikën time ka të bëjë me oligarkinë politike, jo me atë oligarkinë ekonomike si trajtohet. Unë këtu bëj këtë diferencë, po. Sepse është politika ajo që i krijon favore, sepse në ekonomi janë ligjet e ekonomisë së tregut, cilat të fusin në garë dhe cili është më i zoti leteci. Këtu është financimi që bën politika, nëpërmjet atyre politikave që i quajnë koncesionare, s'kan asgjë përbashkë me koncesionet, ato PPP, partneriteti publik-privat, në fakt janë dhurat e pasurisë publike që i jepet një grupimi të caktuar. Prandaj them që kjo është oligarkia politike e cila përfiton nga kjo politikë për të fuqizuar një grupim të caktuar në ekonomi. Qartë. Kalojmë te kampi opozitar. Çfarë pat në listat e Partisë Demokratike? Te Partia Demokratike, për qenë korrekt, ka patur një proces më transparent, të paktën në pikpamja formale, themine, juridike, në pikpamja proceduriale, ka pat një komision i ngritur, i cili ka bërë seleksionimin e kandidaturave dhe është kaluar në disa etapa të cilat
janë procese që në një farë mënyre kanë bërë korrigjimet e nevojshme, të cilat nuk rezultuan në vitin 2017, ku ishte vetë leadershipi vetë zoti Basha, ai që ndikoi direkt me përcaktimin e listave të kandidatëve për deputet në zgjedhjet e vitit 2017. Ky është një proces që unë e kuptoj. Nuk është një proces perfekt, nuk mund të kënaq të gjitha interesat. Në optikën time ka edhe defekte, por është një proces shumë më i hapur dhe më transparent se pala për cilën analizuam. Nuk ka emrime, si që bën Edi Rama, domethënë e emëron. Për shembull, vetë deklaroi një kandidate për deputete në Shkodër, më duket, e cila tha më thirri zoti Rama në zyrën e kryeministrit dhe aty më propozoi që të jem kandidate për deputete sepse tashmë e ka seriozisht, do të qeverisë seriozisht. Pra, ajo tregoi nëpërmjet këtij episodi që është emëruar direkt, nuk ka kaluar në ato procedura për të cilat flasim i ka pala tjetër. Së dyti, unë shikoj që te kjo parti janë rikthyer disa nga kritikët e politikave që kanë ndjekur zoti Basha, sidomos pas vitit 2017. Më tipiket janë në Lezhë. Janë dy pedagogë, cilët unë i vlerësoj shumë për njohuritë që kanë në fushën e tyre profesionale. Marku i ka shfaqë aftësitë e tij edhe si politikan. Sigurisht ai nuk është i modelit që kërkohet në Shqipëri, që të jetë i egër, të jetë i dhunshëm, të jetë fyes. Por unë mendoj kjo është figura e politikanit që duhet të kemi. Është Gjen Markaj, më duket, nëse jam i saktë. E kam parë në studio, nuk kam njohje për të, po kam parë analizat që bën në studio, i cili tregon një maturi, një vetë përmbajtje dhe që ka djenim mbi politikën, ngelet pasaj të shpalos anën më pozitive të tij, nëse do të bëhet deputet, për anë tjera që ka nevojë politikani për të kompletuar. Kam parë që kanë ofruar në shoqëria civile një personalitet dhe një shkrimtare që për gjykimin tim e vlerësoj shumë, jo vetëm për aftësitë në fushën për cilën e lëvron, po e kam parë dhe një qytetare kurajoze, kritike ndaj fenomeneve negative dhe unë mendoj që elitat shoqërore, elitat shkencore, elitat ose njerëzit që kanë njohuri se si funksionon politika brenda një strukture të caktuar, duhet vlerësuar kur kanë kurajo për t'i goditur, për të bërë kritikën, si thuhet, për të bërë kritikën e mënyrës funksionimit të pushteteve të shtetit dhe të shoqërisë në tërësi. Kam parë që është kurajoze edhe si individes, ka pat një fatkeqësi, më duket, në familje, dhe kam ndjekur një intervistë saj për ta përballuar me shumë kurajo. Mendoj se njerëz të tillë që kanë dije dhe që kanë kurajo për të përballuar situata të vështira, janë më të përshtatshmit për politikën shqiptare e cila zhvillohet në terren shumë të vështirë, e kam në përvoja e vetë politike, sidomos për femrat. Dhe më duket një zonjë me shumë dignitet, gjë që nuk e kam parë në shumë nga ato që konsiderohen personalitetet në Partinë Socialiste, femra, por fatkeqësisht kam parë që janë vetëm disa ushtare bindse që vetëm transmetojnë porosi dhe urdhra, nuk kanë shfaq ato aftësitë e veta politike, se jemi në politikë, ose të kenë kurajo për të kritikuar fenomene brenda strukturës politike. Për shembull, fenomenet janë të shumta, unë thash që nuk është respektuar fare statuti, me që flasim për listat, ndërtimin e listave, nuk është respektuar fare statuti i partisë dhe këtë e shfaqi, se unë nuk jam pjesë dhe as kam interes të pyes se ç'ndodh. Por kam dëgjuar zotin Bushati i tha, nuk respektohet fare statuti i partisë, çdo procedurë është bërë në kundërshtim me statutin. Pra, shikoj që ka dhe janë larguar edhe në partia demokratike, nuk e di sa të drejt ka, ashtu si janë vetë larguar disa
për arsye se kanë konsideruar ashtu si pala për cilën folëm në Partinë Socialiste, nuk kanë menduar që në pozicionin e vendosur nuk kanë shanse për t'hyrë në parlament. Me këtë rast duhet theksoj, sepse një nga ndryshimet e mëdhaja në këtë proces zgjedhor është legjislacioni, ndryshimi i kodit zgjedhor, i legjislacionit zgjedhor. Ky legjislacion ndryshoi në mënyrë jo kushtetuese, sepse ju prezantuat dhe sekretari i Komisionit Ligjeve. Dhe ashtu ka qenë. Dhe kur kemi qenë ato funksione, ne kemi dalë edhe kundër. Unë personalisht kam dalë kundër vullnetit grupit parlamentar. Dhe janë të shkruara, se janë botuara fjalimet tona, diskutimet tona, qëndrimet kemi mbajt. Gjë që tani nuk është e rrallë në mos nuk ekziston nëse duhet të ta kërkojmë, do të thënë në analet e historisë. Pra, që mos të zgjatëm, ky ndryshimi i legjislacionit erdhi si rezultat, pra edhe flasim për atë legjislacion që cili e pruri në pushtet Edi Ramën në 2013. Fakti që ndryshoi në mënyrë të njëanshme, ky legjislacion e bën të vështirë pikërisht konkurimin në mënyrë të barabartë të gjitha atyre që janë në listat e partive politike si kandidat për deputet. Pse? Sepse legjislacioni ndryshoi për faktin, jam i bindur për këtë, sepse Edi Rama e gjykon që nuk fiton dot zgjedhjet me atë legjislacion, i cili në thelbin e vet legjitimonte koalicionet parazgjedhore. Dhe fakti që sot Partia Socialiste është në këtë proces vetëm me aleatët e vetë të opozitës, pra ndihet e vetmuar, ajo ndryshoi edhe kushtetutën dhe kodin zgjedhor dhe bëri pikërisht atë ndryshim që kërkohesh nga kjo opozita e opozitës për listat e hapura. Dhe me ndryshimin e bërë në listat e hapura, që unë i kam quajtur listat e përdredhura, të cilët i shërbejnë te brezi e lartë atyre që janë të preferuarit e kryetarit dhe te brezi e poshtë janë ata që nuk janë të preferuarit, po për arsye të ndryshme të raporteve, balancave që duhet mbajtur brenda formacioneve politike janë detyruar të vendosin. Pikërisht, kjo bëri që edhe në Partinë Demokratike disa që cilët gjykonin se tashmë me këto listat e hapura gjasme nuk kanë shanse të vinë në parlament, janë larguar dhe ky është një fenomen që tregon se tashmë legjislacioni zgjedhor është një legjislacion i cili nuk garanton barazin në një proces zgjedhor, jo vetëm midis subjekteve politike, po as edhe brenda kandidatëve. Madje, ky legjislacion zgjedhor do të krijojë një problem të madh dhe midis kandidatëve të një subjekti politik, të cilët janë të detyruar të konkurojnë me njëri tjetrin, të godasin në forma të kamufluara njëri tjetrin, se nuk mundi marrin të dy bje fjala të njëjtën vot. Ajo është një vot. Ose njëri ose tjetri do të eliminohet, dhe kjo do të krijojë dhe probleme shumë të mëdha, shumë të thella se ato që janë sot të shfaqura për shembull te Partia Socialiste, me pak kënaqësitë dhe shfaqjet e tyre publike. Pra do të thosha që është një listë që vetë subjekti politik e gjykon si më të përshtatshme, por unë shikoj disa element pozitiv në këtë listë zgjedhore. Qartë. Duhet ndalen tani tek apeli që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për kandidat të pa inkriminuar dinjitos që të përfaqësojnë popullin shqiptar. Në komunikim që ka patur me gazetarët dje, ambasadorja Yuri Kim thotë se janë 3 persona në listat e partive politike, pa i përmendur nominalisht që kanë shkuar tani në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Unë dua t'ju pyes, gjykoni se kjo do të jetë lista përfundimtare apo ndërkombëtarët do të ndërhyjnë në këtë fazë? Tani Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vetë autoriteti i tyre, pra institucioneve, sepse thuhet për dekretin e sekretarit Departamentit të Shtetit. Pra jo një do kushdo, një person zyrtar, por është një flitet nga ambasadorja në emër të një institucioni nga më të rëndësishme të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është folë dhe më parë. Edhe më parë është kërkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës
të mos kandidojnë persona me precedent penal të akuzuar për krim ose të përfshirë dhe në krimet cilat nuk janë deklaruar. Dhe në procesin për cilin kaluam në këto 4 vjetë, ishin disa, për mos thënë të shumët, ata që ishin me këto precedent dhe nuk duhet ishin, disa ikën, disa u larguan, disa u detyruan që të largoshin. Tashmë është një sfidë, sipas mendimit tim, që bëhet edhe ambasadores. Pse? Sepse ajo investua në mënyrë jo diplomatike. Doli drejt për drejt me emra konkret. Për njërin? Për njërin. Tashmë, personi për cilin u fola ishte regjistruar. Po. Por procesi nuk ka mbaruar. Dhe dje pash në kronikën që dhanë mediat, që ajo bëri një parlajmërim. Mendoj, tha, se do ketë disa skualifikime, do ketë disa heqe. Pra, ajo është një ftesë që i bëhet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të ndërhyjë dhe prokurorisë. Pse? Për të hetuar çështje konkrete të personave që ajo nuk i përmendi me emër, por do të thosha që tashmë sfida është jo vetëm për ambasadore në emër të Departamentit Amerikan të Shtetit, por edhe për institucionet e reja të asaj që ne i quajmë reforma në drejtësi, që do ishte shpëtimtarja dhe që do të na sillte garancinë se nuk do të lejonte që persona me një të kaluar të errët, me precedent penal, ose të akuzuar, ose për fshehjen e dhënave tyre personale, të futen e të garohen në zgjedhjet e 25 prillit. Pra kjo është dhe një sfidë që po ju bëhet direkt nga ambasadorja këtyre institucioneve të reja që do të bënin vettingun e politikanëve. Vettingu duhet thënë thojsa, sepse në optikën time, në gjykimin tim, vettingu duhet fillonte me politikanët, jo me pushtetin gjyqësor dhe prokuror. Pse? Sepse parlamenti është institucioni ku marrin vulën, pra miratohen kandidaturat që propozohen për institucionet e pushtetit gjyqësor. Dhe një parlament i inkriminuar, dhe këte e ka pranuar vetë parlamenti, sepse do të hyjë në histori, në të drejtën kushtetuese, dhe do të jetë një model edhe për të dhënë studentëve drejtësisë për zgjidhje. Por si mund të ndodhë që një parlament të bëjë një ligj për dekriminalizimin e vetvetes? Do të thotë që i pranon që është një parlament i inkriminuar. Qartë. Dhe në këtë kontekst nuk mund të ketë sukses që të përjashtohen ata që kanë probleme, sepse janë vetë politikanët të tillë. Dhe fakti që insistohet tashmë, mendoj që është një gjë pozitive dhe sfidat, përplasjet mund na sjellin një rezultat pozitiv, qoftë dhe minimal. Dhe unë mendoj që do të ketë veprime për të hequr në listat zgjedhore persona, mendoj jo vetëm 3, kur pretendohet, për shembull, në Partia Socialiste, se në listat e PD-s ka njerëz të inkriminuar, shumë bukur, mund të sjellin dhe prova, të çojnë dhe prova, ashtu si Partia Demokratike, i ka bërë thirrje KQZ-s ose vetë një antar e Komisionit Rregullator, siç është ky institucion i ri, kërkon që të hiqen nga lista njerëz të inkriminuar, duke i referuar dhe dispozitave konkrete. Pra jemi në një proces shpresë dhënës për diçka minimale, po gjithsesi do të ishte me shumë interes për të sjell modelin e parë se si mund të kërkohet për të konkuruar në një proces sa më të drejtë, sa një proces fair, ku gjithë subjektet politike të kenë mundësi të konkurojnë dhe të pastrohet me gjitha politika nga elementet e inkriminuar. Shqipëria tashmë e ka marrë këtë etiketë që ka parlamentin më të inkriminuar. Dhe jo vetëm aty, po këty edhe në njësitë e qeverisjes vetëvendore. Do më thënë, edhe kur konkuroi e vetme, në vitin 2019, gje pa shembull, në 30 vjetë, do më thënë, konkurimi i vetëm nga një subjekt politik dhe përsëri të kesh element me probleme, pra që vetë legislacioni i skualifikon, tregon që aty tashmë është krijuar një stret të inkriminuarve, të cilët i konsideron kontingjentin e vet për të fituar vota. Sepse
Tashmë mendoj që është krijuar një opinion i përgjithshëm në Shqipëri që Edi Rama, ashtu siç pati ngutjen e padurueshme për të bërë kryetari i PS-s, për të bërë kryeministër, ka vendosmërinë për mos u larguar në mënyrë demokratike. Dhe cilët janë elementët që të mos jetë një abuzim. Ndryshimi i legjislacionit në mënyrë të njanshme është për herë të parë në historinë politike dhe institucionale të Shqipërisë ku kushtetuta dhe kodi zgjedhor miratohen pa opozitë. E kuptoj. Zotë Sherifi, unë ju falenderoj shumë që ishit në studion tonë dhe për gjitha mendimet që ndatë me ne, ishte kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit e juve. Të nderuar televizionistët, ne këtu shkëputemi për pak minuta publicitet.